Problemi shmarr nga libri Matematika 9 i shpisbotuese Peggy me autorët Mond Lulja dhe Neritan Babamusta. Përmbajtja e problemit lidhet me atë që jepen katetet e një trekënd shikëndrejt, në këtë rast janë 7 dhe 24 cm, si dhe hipotenuza e një trekëndshit të ngjashëm me trekëndshin e dhënë, që është 75 cm. Kërkohet të gjendet gjatësitë e kateteve të trekëndshit dytë. Duke patur parasysh që trekëndshat janë të ngjashëm, shkruajmë simbolikisht këtë fakt, duke u kujdesur që t'i emërtojmë trekëndshat sipas këndeve që janë kongruent. Kështu, dy shkronjat e para përfaqësojnë këndet kongruent, këndi A dhe këndi K janë nga 90 gradë, dhe ruajmë kongruencën e këndeve për dy shkronjat e dyta dhe më tej për dy shkronjat e treta. Kjo na ndihmon për një paraqitje sa më të lehtë të raportit të brinjve të dy trekëndshave të ngjashëm. Dhe konkretisht, kombinimi i dy shkronjave të para krijon thyesin e parë, më tej shkronja e dytë e kombinuar me të tretën krijon thyesin e dytë dhe shkronja e parë e kombinuar me të tretën ka krijuar thyesin e tretë. Në këtë raport brinjësh do të përqendrohemi për të gjetur gjatësinë e KL-s dhe të KM-s. Bëjmë zvendësimet e brinjve të cilave ju njohim gjatësinë. Kështu për AB-n vendosim 7, për LM-n 75 dhe për AC-n 24. Dhe siç shihet, vetëm këto zvendësime nuk na ndihmojnë për përcaktimin e KL-s dhe të KM-s. Duhet që të kishim një thyes tek e cila të njihnim dhe numërusin dhe emërusin. Është plotësisht e mundshme përcaktimi i gjatësisë së BC-s dhe kjo bëhet duke parë trekëndshin ABC si një trekëndë shkëndrejt tek i cili mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Kështu, BC-ja është hipotenuza e këtij trekëndshi, pra mund të shkruajmë që BC në katror baras me AB në katror plus AC në katror. Zvendësojmë AB-n me 7 dhe AC-n me 24 për të marrë këtë barazim dhe duke kryer veprimet përcaktojmë gjatësinë e BC-s 25 cm. Zvendësojmë këtë vlerë tek thyesat tona dhe tani është e mundshme përcaktimi i gjatësisë së KL-s dhe të KM-s. Për përcaktimin e gjatësisë së KL-s mund të shfrytëzojmë barazimin midis dy thyesave të para, ku mund të bëjmë shumëzimin kryq të gjymtyrëve të këtyre thyesave, pra do të merrnim këtë barazim 25 shumëzim KL baras me 75 shumëzim 7, ku KL-ja del e barabart me 75 shumëzim 7 mbi 25 baras më tej me 21 cm. Pra zbuluam gjatësinë e njërit katet dhe më tej shfrytëzojmë barazimin midis thyesës së dytë dhe të tretë për gjetjen e KM-s. Gjymtyrët e këtyre dy thyesave shumëzojmë kryq dhe marrim këtë barazim 25 shumëzim KM baras me 75 shumëzim 24, ku KM-ja del e barabart me 75 shumëzim 24 mbi 25 baras me 72 cm. Me gjetjen e gjatësisë katetit KM, i kemi dhënë fund dhe zgjidhjes së këtij problemi.